nisin gjëra të cilat ndikonin. Fakti që e edhe nuk u arrit një koalicion në zgjedhjet e kaluara në 2021-shën, midis dy forcave LSI-s dhe PD-s, e favorizoi patjetër majorancën. Në kushtet aktuale, kur PL-ja sotme ishte LSI-ja, nuk është duke se është një faktor relevant politik, atëherë kjo e bën gjithë skemën të paqartë. Nëse vemi pastaj edhe me iden tjetër që kërkohet krijohet një front i ri, paktën shej Duka apo dikush tjetër që mund të bëjnë një koalicion të tyre në vete, një listë në vete paralele në kërshi Partisë Demokratike, kjo e bën akoma më të paqartë. Jo vetëm Elbasani, po sidomos për në rrethe ku kanë më tepër ndjeshmëri Durrësi për shkak apo në një fieri lushnje e këto, domethënë. Se shikoj sa interesante Endri është dhe çfarë ndryshon për të kuptuar për publikun. Pra, nëse kishim 8-6 diferencën në 2 mandate, tani kemi 9-5, janë 4 mandate diferencë që krijohet vetëm nga një qark, vetëm nga një qark i caktuar. Pra, kjo është rëndësia e sistemit ku avantazhi që ka partia e madhe e cila merr edhe votat e partive të vogla të cilat nuk përfaqësohen dot. Po përgjithsisht se formula tonë është e tillë që favorizohet një partia që është e para në listë, pastaj vazhdon tek partia e dytë, kështu që normalisht në fillim edhe këtë ja ka bërë vetes PD-ja 2008-ën, po. Kështu që ja hodhi një herë, po. Po jo, në 2009 do fakti ishte e para, jo, kjo skema e ka, më fal, Kastriot Islamit që e bëri për llogaritë Partisë Socialiste. Po. Që i dështoi herën e parë, por që nuk po e zbret më nga pushtiti. Okej. Po zë ta fani. Kjo tani është në atë moment që po flasim ne është 9-5, po PD-ja mund të ketë shpresë jo dhe aq për të. Po cila mund të ishte shpresa e PD-s për të marrë mandatin e gjatë? Shpresa e PD-s, nëse një pjesë e PD-s del në vete, thith votat mbase të LSI-s, mbase votat e tjera dhe mund të shkojë tek rangu i 6-7%. Dhe atë po prapë rezultatet do shkojë 8-6, domethënë ai sa ka qenë. Pra aq. Në çdo rast PS-ja e ka barazimin në xhep, nuk humbet asgjë. Për votat e qartë, domethënë kur është votuar vjet për këshillat bashkiake që ka qenë. Nëse del me 13% fitores. Po 13%, po 13%, po sa ishte PD-ja? Jo zyrtarja. Aleancë. 19, 21, 20. Po pra, të dyja bashk ishin 35-36. 35-36 dhe 2 të tretat i kishte PD-ja me Berishës dhe 1 e treta ishte PD-ja e Lulzim Bashës. Që do të thot, është potenciali për një PD të Bashës ose kandal e që është ajo... Me dy pole të ndryshme. Që është 1912 e partit tjetra, pra që është djathës, pra që është potenciali që ata të mund të marrin votat, të cilët në qarkun e Elbasanit janë, ekzistojnë, domethënë, dhe që mund të shkojnë tek 6 ose 7%, dhe nëse ruan PD-ja, domethënë nëse PD-ja i bie që të ruaj 34% është pak e vështirë, po mund të afrohen që të dalin 8-5-1. Prap 8-6 do dalë ai qark. Po, dhe kjo është vetëm mënyrë që opozitat maksimizojë votat. Një pjesë të kalojnë në drejtim të partive tjera, domethënë. E të kapin 7%. Do mblesh pak kohë. Një detaj të vogël. Po do të lë kohë. Ja, sondazhit faktikisht, po që ka të bëjë me këto parti të vogla, partitë tjera të vogla, të vjetra. Në Elbasan kemi një parti që të vogël, të vjetër. Është po. PD-juja, po. Që ka pasur gjithmonë. Ka treguar gjithmonë që në atë qark. Ka pasur ndikim dy palë. Pse nuk del këtu apo nuk pastaj këtu do emrin e vet aty?